Këngëtari I famshëm latin, Maluma, është çdo ditë në një vend të ndryshëm të botës për shkak të turit të koncerteve të tij. Duke qenë se këngët janë të njëjtat, ai mundohet që në koncertet e tij të sjellë diçka të re që nuk është parë asnjëherë. Janë të shumtë artistë që vendosin që fansat e tyre të ngjisin në skenë, por vetëm Maluma I puth në buzë fansat e tij. E një puthi të tillë ka marrë së fundmi një fanse në Luksemburg gjatë koncertit që ai ka zhvilluar aty për turin Papi Juancho. Kjo pankartë ka marrë edhe vëmendjen e Malumës që sigurisht ja ka realizuar dëshirën. Dhe jo, mos u nxitoni, sepse ka qenë thjesht një puthje në faqe jo në buzë si zakonisht. Vërtet çapkën, por Maluma di ti respektoj burrat e fanseve të tij. Mirpo, vajza në fjalë nuk e ka kërkuar vetë këtë gjë. Për habin e shumë njerëzve ishte burri I saj që mbante një pankartë në duar ku shkruaj: "Puth gruan time."